Kyçë me në njëtë, ke lifte me na disë. Përveç pak sen prej këcef të zishë sa hidesë, qysh po dhe më i lyes shka jem, qysh. Tyt, pasha zyte, për të bërë shkollë e pa prit. E, kur të mshe me këtë ka qyet, hyrë vëllohe edhe më radisi shka me një keqe, po me të beqa pelo do kry me të dhënë, pasha zytën, në sholla se shka naj me një flliqt, sa je veç për flliqt me nën. O, ka dole se nxirre pi veni. Me radi, a do në mësafer? Hajde. Ah, hajde, që shi e myë tre, më vëllohe mirë. Hajde. Ka shtë mirë se as nuk Mirë se thira më vjen. rada, as kogjo, hajde. Ty be pas ke pikaci ardhë. Më ka shtë mirë më rada se vëllohe. Mirë se vjen, As nuk Mari. thira, as kogjo lyet, shka jam, o habita. Ha, jëm habit, qa me po. Ku pe qa me i këtë kacivet? Ja peshe që kam dy mytra jam. Ja ty be stash po tash, ty be Po me pas. peshoj, e ardha më morë do uj. Po, vëllohe, që. No, Qysh me i me marrë dhe uj? Pasha zëtë më radirë dhe më morë do uj se më mshëbe na kanë këput ujt. Qysh me i na kanë këput uj që e të fol? Që ashtu më radi. E kanë këput me mshëbe Po s'mëndi. no këputet mëre uj, këputet rryma ujt munën me ta nal. E që ashtu dhe më radi që ashtu, që ashtu e kanë këput, a sa po dion e lyë s'ka mirë dhe më mamush pak uj, me të A beqa. po të vynë me i kacivet uj, që dhe me bo me taj qyqe? Vallohe me lone besa kryet, kës me dhe të Allah, me të pelo me radional. Ti edhe beqa me i kacivet. Ball na dele me radite e ditë që Mu e trem, o po tash e kurse veç po dëshit më fliq, po ku më mundet më lot dy vet me i kacivet. Li më lyë s'ka jam qysh për besa s'ko flak, të ditë që s'ko flak, vëllohe, veç më shma uj, unë e nxi me gjygëm që ato e kam të shpërjeti, Jo, jo, ne qa besa si kas, më atim, Spritaj me ta mush, po ty me shëbe ta pas kanë, nol se këni pagu, as pa djemora, 3 evra më vjen me pagu. Ka dole bre mos u nevrozo se që 3 muje e kem pagu, qa po të rëkun në Që erë, so? që 3 muje e kem pagu, e qajt lyë, Oj, budallit çdo muj do të me pagu, jo çdo 3 muj, po që ata ta pas kanë nol. Hajt dole, plo, vallohe, na që ashtu më adje pagujmë, gjithë çdo 3 muje pagujmë. Jo, vallohe, na pagujnë çdo muj, s'ka shans me na nol neve në të gjithë rregull të pagujnë atë part. Si të vjen letra na e lon të dera që aty në rezet derës. Oh. Do grishkojnë e pagujnë. Asha zëtë edhe neve do ditë na lashën ma zibe, qa tra nuk kërëqu, s'pas ka uj më lo. E më Jo, shul, më të trem të kam mirë me ta dhonë edhe i bidën, se ty be veç pa deshit më flis, ti e besa me që të kenë kaqët, o i qyqe me këta, me shpërlogojnë pak është. Qa e të thonë, hajde. Vesht, me i lo ty i bëndel. Ose bal del me radion erdha me morë Allah hile pe ati he tesh, tesh jam të Qysh guar. i qyqe as pa dje morë gjitha të ishi që ke pos aty, gjitha të tjere që ke ka përcy, pe atje të orë të për i kaqët uj. E që shty po ta mërë menja që në shkej për halk, lypim jo shku holkët me një flecë, ma jenë me ndolë ata në gjithë. Qysh bëj me një flis, Pa se të mas do uj, të ku me ditë të që u bu me rife, shu, shu. as po di me thonë për me pija. Pa jo shko menja më ra disa dushë tu jena me pa pi uj, pa jo shko menja, naj sa s'bot, që të më e tra jam. Ku edhe që e niva me orë 3 kilometra larg për një kaqët ujë. Gjos bëhet lyet çka jam. Të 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 disën mbështetja jam jete, për uje, për buke, për krëpë. Nuk jam ma ju në kundër kur gjas po vje mërzit që orë, po uj më dresi të haqë ku e ke pas 100.000 vena ke mujt me mush, ke mujt që baptore me hi me mush që jesh me gjate. Vallo, vje more më ra ditë e ditë që kur të më qyrin hollë, që vje mu more pas që tu dhe kom mësue. A më e trasë së bo nami që mordë, moshe. 3 evra 10 cent me lomë jau këput. Ujin edhe shtani, nëse më jam nalë se rryma këputet se po abi. Lë, çka po le të këpusin, le të këpusin se s'kan qore pes këput. Hë, moshe me radi atë pan çka Po dush. që po ta mushe, Se tranyhet aj tranilla. Pas ti be sa ke dasht me ta u çudita kur ta posh ndër, thash la ve la, pa qese uje. qit, unë më ke kthy si këtu në herë kur bojshëm me kacuta. Pa te di që një me këtu në herë ta naj ka me vete. Se ta mushja i rifën e po, ti be, unë s'kisha mujt me kacut me shku këtu e te rifa atje. Ta mushin i mot. Po i me shëbe dhe neve na pas kanë nalë. Unë zoti varoft, ha, me këta ujë. A ne unë na e pagujna rregullisht, na kena në hamam. A, që tash lojë edhe te edhe beqa, lonën me hamam. Kë? E mu se më rade. Po, valla plot, ta ku mu. U, faleminderit. Po, çfarë të pushni, mare? Pa që u bo e me rade, be, pse se... Që u bo po me shëbe dhe neve në pas kanë nalë. E, pas kanë këpu, tani se... Po, me këput e tujt, merë këtë vesh për nalet, rryma këput, e që ka me këput noj? Se mi virë se kept na kena ujë që shirë dhe kështu, as të morë, mujtë të munon që baptyre, ha? Ku ashtu e të me radi? Ku bash po më interesant pse? Hajt lyet çka jam, so lovde. Te thiri Lule me të vete e ka pagu, se Lulja merret me këtë llogarit. Hajt. Alla, nanushi jam. A në qa po më vetë kërpedin? Që të me ripe një morë? E ngrata e pas ka në luin, erdh me mush një kaçut. A që që thënë jo knata çka është kja? E do është me ja mush, po ty be s'ke shuj, e ke pagu e qyqe? Qysh? Qysh më i para 2-3 mujve e kum pagu e pa ti a je normal a dhe që e nalin? Qa, ha, ha, qa? Që edhe ripa po kesh me mu. Unë e të i thonë të të rretë gjithë, në e pagujnë asë të vjen faktura në rezë ders lulja nga të pështi që 2-3 muj. Qysh më i për 3 euro me na lon pa ujë? Po, hajt ti tash ditë shkesh me pagu dejt, vjen dej, tek nestra. Po i vynë rifes ujë, tuj të vëroft. Po dej shumë më krym pa u la. Rifes pe i vynë uje. Po, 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 po dalë pja blini bidonën e, dhe të lohet kjo me besën me bidon të blem. Se kanë të rupi këta për ujë të blem. Më la. Loj, loj, loj. Hajt, hajt. Hiç, hiç nuk po besoj që na ka nolë për 3 euro, inshallah si në tranu. Ose lavdin ku e po të lavdin, ha po mi. Mori rregullisht e pagujna veç diçka ka ka habit lulja, po edhe s'besoj, jo, për 3 euro që e nolin. Vallohe, më radija nolën se që tash jënë shkruash, ston jënë shkruash. As po të vjesën letrat, 2, 3, një pe nolin. Po pa, pa i thirë, këta të i sjellë si të selohet me t'ja u bo ftyrën për 5 Thirre bre më radi se Bre, jo, ra be për xhenoze mos jo gjinta ta ujë, po qysh me na e nal ujin, ta më në nres pa kohë, oj des që. Mulona, kuku, thirrë, thirrë se besha, o mytë vetë sa s'ka thirrë. Oj, oj, sjellëci. Hë. Hë. Qa është? Fal pak. Nale ka dole. Alo, mirë dita. A jeni lodhë? Po thirrëm pe rrugës këtë vlezit më zije numër 5. A kom thirrë në sjellës më falë? A ka mundësi me ditë pse s'kena ujë? Kur më raj par bagere, dresi bagere një avhond. Cili bager na i ka këput cevat? Ba, bageri po the të në qelë një kanal, një banes tresi për maroj një u qelu në cevat të O zoti u vroft! Që veç pa meren. O zoti të vroft, thuj, me bagere me çka ki pa kuj pa të sytaj. E kur e lëshoni ujin? Cila ekip është e ndrejt, që e të thonë? Aj. Aha, po të i sijet, po. E lëshoni tash? Se ty be na met pa lo. Kallxoj be zoti vro. Po ty be që është edhe ripa me besën, ke ardhë me një kaqet me amush që të se pa lo ka kanë. Apo vetën e lo që ti kallxoj. Jo, bëj kur të lëshojnë, për lëshoj kanë edhe të jo edhe të. Oh. A vanohet me ardhë uje? Po ma jepë veç pak më radi së. Na lë baj se të folja më ne, kë, a për këthy sa që po dati? Po jeti për rrugë tonë e ka dhe vrati të vjeti për logjën teme me Hajt, hajt, basi pëlshojshit pro po e presëm ditë vjen. A su minuta? S'di tha që vetë sa su ardhë. Ti ndash shko e të lajmërojnë e kur të vjen uji tani. E hajde apet hatra hatra, ka pak, mira di më rënë të kom. Hajde, ashtë zvanuhet, të vjen se ty me lëshu të lashë, pa që s'është tu ardhë. Jo, ti be se si ishme ato najtë të vështë të në këshyre. Pa vetë sa sorë për një 10 dakika. Pa, 10 dakikat e tyne. E soba. Që gjysë u bo. Ty be pa i thirrë, apet se. Thërë bro se vallahi, ka më më gri, ka më më gri. Se po do me dorë, po do me dorë me ata peshperikat, me të më randë. Shuj tash mos bluaj. Alla, apet të ne, këtë rrugën vlezit mëziu numër 5, Miradia janë. Për që ata ujë vëlloj na thanë që lëshohet, po hala s'ardh. Qysh me çfarë pyetje kjo që po ju vyn ujë pa që... A po ma ja pak? Më do po për çka, që për që po ju vyn ujë, Ama pak. Ama, ama. Harlua, e një lyë dhe dodë. Pa po rrif aktën në telefon, që që la rrif. Qa ja që ta grrith, që qa po të tham? Pas na s'kena ujë vllovë jam, vallohe në lozhën. Në tjetër lozhë. Ja, ja, nuk jam e të kemë të ramë të mëradja të vllezit më zivën e jam të rruga Peshperika numër 8. Për atë në e lozha Peshperika dhe qërë beqa. Allah i le vllovë jam që mund së është ma shëni ujë se beqa o me të pa urrue. Pa e shku me ftyrën me të pasë zëtë. E, e ka me të shku ma në ftyrë zëtë ju vroftë, e dëllën drjesë që nuk. E nolem radi po më dëkë. Ta nolë për çka? Po zot! Më mos pa pështy telefonin. Ama po pra di të pështy zot të të vroftë. Me të mori njeri pa u rruhe, oj më. Po mori nuk ken viber që me të pa të e pështy ma pështyve telefonin me numër e thirre, kamerën e hamamit. Qënë ma të ma shef tyre? Shkojnë më radi njeri ta shuter. Po holi më radi se pasha zot e deshta sa ma shumë e pështyje. Pështyin të ollaj, vujtë me bo, kështu i cëpë here. Qyqa, në qyqa që me të njeri. Nësë pa pështyt me telefonin e i qyqe, s'të ka faj telefoni jam. Loj me radi unë veç ma në mëzo, se po du me ecë. Prit mëri edhe pak prit e di që tash ditë vjen uje. Uf. O, na jam që ka më më gërja i qyese. Shek e kërë. Shek. Na fak bordha. Ka si të punë që të ile burë nuk ka. Muru ftyres jë. Ej, më radi, qu, qu, se pa kërhat. Je shkuar. Po, si, që. Qu pasha zote, më radi se erdhuj, qu lë, shka, zë, Allah, s'di qa baj. Shu të kom lanë vallohi për së është orë. Jo, jo, ko që shënën me shu. O, pse më së më lejshë më nëjë se në kak në këqi. O, vallohi, në kështu fështu vetë me vete, vesh kur pat një... Hajde me radina fak bordha punë që ti. Pa jo me radi vallohi se ta nolën, e pa mu ma nalën. Pa i vroma se losht. Bile njënë tjetër të theke që këty plokat në kanë të thje, ma the. Bash për inati që ka thonë që mu ma thanë që ashtu, që? Po, vallohi, E pështyeva. Kur po jesëm në në i sen borxh, vetë po na thirrin, a, a ka mundësi që ta borxh? A ka mundësi që të pages? A ka mundësi që... E s'ka mundësi! Që, tash edhe na, Që tash më na di nervozov. Që? Që tash nervozov. Shprehu. Alla! Që e njëjta jam, që e mutja ma herët si thirra. Miradia. Vlezit mëziu numër 5 e mbo si papagal të ta përserit. A po vje që ta ujë është në lëshua je? U kremë më i shkret, kena më loë, kena... Qysh me... Qysh që pytja me këtë që për vynë ujë, me lo betën që për na vynë. Mirë e bone. Shë me ujë ty s'të interesant që ka bojnë na me ujë. E pima, lohëma, shpërlohëma. Dhe është aty edhe i qire me ta jep. E këni lëshu leshin, në qesh me lëshu të kom lonë kuzhinë s'pa vjen. A Manoli. E valla me radi. Të nalë gruja ma 7 fëmijëve jo ora bilole, min ty që penal. U po mira ke bo. Edhe ty që e ke nalë ujnë. Ha, edhe beshës atje që po pret. Shurra në gjysë të nalë. Krejt tak si me ventil. Hmm. Se u bona nervaz. Ma më falë Arif se bona pak zhurën për ty, bën po ta qërë. A s'ki faj, vallohe se dhe në të kom zatet. Shkojmë. Anive, tha, për 10 dakika pëlshojmë që kap të rërë e gjysë në të e pritë si trenta. Po, si kur na që rremë, për li rreme. 20 herë e thirra shkret, 20 herë. Edhe unë e kallzova jët. Edhe te vëllai që fry bën. Po, ja, do të jeshta vëlla veç ma nore, se kur të kisha pështy pasha zëtë i prekolit. Ja, di, e di vëllahi. Hu, kisha gjumë ftyre. Pisat një herë më rade. A pse po rrem, pse po thet e kena lëshue? Bile me thonë, mo, mos prit, nëse s'vjen ujë deri n'aksham, po e lëshum, tha për dhe... Jo, ishallah. Ku, ku për mu? Ishallah se ardhë beca se ka me të rresë, se oj ardhë me këtë kacë të e Ja, shkrej. ishallah, s'u ka nem Çu, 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 kape, kape. Çu, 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 çu. Përshëndetje i dodh krejt miqve mikeshave krejt juve që po na përcillni po na kqyrni po na nderoni po na respektoni Zoti ju nderoftë ju respektoftë tonve shumë faleminderit që jeni me neve çdo mbrëmje mezi s'po pritni me na pa unë Oj Dodë e kisha pos një lutje ju që se keni bo kanallin e baskisë subscribe se vallohi edhe nuk po di qysh me i thonë se po keshin krejt ka herëri pas po din po pa shkyell bëne subscribe kanallin e baskisë në youtube e qa të lyes çka jam i keni tana senet që na për çdo natë kena me qitë pe juve me radi hajde bre një mama pak lyçka se te dhe që po As kur nuk din me vazhdu mos janë nizë hajde vetë. bre lyçka jam që ma një Përshëndetje. Ju përshëndes në emën temën Miradia, bashkë me Rifen, e, i bashkangjit në edhe në urimit të sajna Zoti ju pofte ju nderofte ju rujt, e ju falenderoj shumë që po na e bëni subscribe juve që e keni bo, e ju që se keni bo, Allah hile bëne subscribe se pa pare është me bo, nësa ma kallabllak më bo ma mirë është edhe shembull i kisha lut juve që keni Facebook, Muni edhe me shpërndo, në i video që ju pilqen që ju lem përshtypje ma fort, me shpërndo në Facebook e shohin shesnia ju, dikush që s'na ka po, e dikush e dini që është shkar numri të rrit, ndoshë me na nimu, e me na respektu e që është, edhe kur nuk din vet, mos janë nis me gjysë, e më më thirrë mu se ty i bën pa di qa me thonë. Lyes çka ma, që janë edhe një dy fjollë. Hajt. Edhe një herë krejtve ju përshëndetje, Jara Bilole, mi që po na nderoni, ju nderoftë Allahu me të të mira që keni. Mos harroni në kanalin e YouTube-s me shkue, me preke, me klikue, me bo subscribe, aty të rrek. edhe na shini neve, Në Gjermani pi thejnë abonieren. edhe abonieren bane lyes, çka jam haq Qaj tash. subscribe anglisht, gjermanisht është abonieren, se e di që edhe diaspora na këqyrin atje në Gjermani, në Zvicër, Austri, Suedi, Danimark, Finland, Norvegji, Umorik, Respekt krejt të diasporës. na kontinentet të renë. Selam valloj prej neve. Faleminderit shumë e Zoti ju rujt kudo që jeni. Amin o Allah.